Paso, çdo të premte ora 6 Top Albana Radio. Dikush sot më tha që goli i Bajramit dje në fushën e stadiumit të Pragës ishte si droni i Ballis Morinës në Serbi. Është e vërtet apo jo, Gzim Sileman? Më shumë duket si. Me thënë drejtën, më shumë se kisha menduar për të bërë një metaforë, por do të thoja që mund të jetë nga gërat më të rëndësishëm. Me që ta në vëgjë, gazetari kështë e bërë dhe një foto me Ballis Morinën që ishte në stadium dje. Vërtet. Dhe bërë një të krasim. Me metaforë, kjo është Kurban Bajrami. Për kombëtarën. Ky lloj goli. Një herë që u bën momentin që kombëtarja i kishin rënë mbathjat. Dy, një herë që u bë si drog. Ai gol e zgjoi kombëtarën. E tjetra është të më thëmë që me atë gol në vesot jemi në vale dhe në bëhet neshën në Polonin finale. Dhe tjetra që më bënë shumë për shtypja është që goli që është shumë i bukur dhe kemi 3-4 ndeshe që është kanë ndryshuar cilësia golit. Si ka mundësi? Kjo është ndikimi i këti, unë them që janë liru futbolistët, Peca është ma afër futbolit son, janë liruar, janë ndezur ato të cilësit e individve, sepse nuk të qëllon në 3-4 ndeshe që ti të shovësh gola që UEFA që ne me mbërpara merte na lçonte dronin për të përgjuar ndeshjet. I shesim si shesim, sot na përgjon cilësinë e golit dhe thot prap Bajrami gol të bukur. Miku im i afërt. Ka ndeshur misioni UEFA-s. Miku im i afërt dhe juaj ma ktheu totalisht logjikën e diskutimit ndryshe. Imagjino tha se çfarë do diskutonim sot në pasos sikur mos vinte ai gol. Se gjasa që ne mund bënim një gjë ndryshe në atë ndeshje, deri në vend e golit nuk kishte. Që ne të bënim një aksion të rrjedhshëm dhe të bënim një gol si rezultati lojës tonë nuk kishte. Kështu që ai shoku im, unë po donja të them dhe emrin, po është një njerëz që ka pasi zhvillim shumë interesant që bën analizat të tjera, ishte Lorenzo Emin. Ne ti shtoj, ne po diskutojmë. Do diskutojmë ne po diskutojmë. Kam shumë çeft më njohësh me të Lorenzo Emin, sa kam dëgjuar. Ne kam dëgjuar më shpesh. Bën gjithmonë komente shumë bukura. Drejtori do thotë se zgjodhë ndisi sot një drejtori. Çfarë patë kanë? Më pëlqen vetëm ti Lorenzit, pa statistikat ishte më. Se më përpara thoni që statistikat nuk përfillen shumë. Neve kemi qef statistikat kur janë shërbimin ton. Ja, po janë kundra, ne duam që Lorenzi të shohë bukur. Ne duam të përçmojmë. Statistikat ishin 14 gjutje në port ata 1 ne. Po prandaj po thonë gjutje në port 4 ata 1 ne, edhe një ndeshje kjo është një mrekulli. Të njëjtën gjatë si mua. Të njëjtën gjatë, të njëjtën gjatë. Po pëlqen për shkak të profesor Zimi, profesor Papi kur thotë Emini. Jo Emini. Emini. Dje po shikoja ndeshjen me një grup shokësh në një ambient kështu si po them lokal dhe më duk vetja si stadium. Dhe të gjithë rrinin të ftohtë me mua se unë i thoshja shiko, fitoria është barazimi, po barazuam, ne kemi fituar. Normal. Të gjithë ata që kisha aty thoshin ne do fitojmë, domethënë ne jemi shumë optimist edhe kur s'duhet. Dhe për kombëtarën këtë merak kisha dje. Vet personalisht i thoshja që se ekipi i Çekis duke që ishte ekip e vërtetë solid. Dhe kishe dyshime ti për Çekin që është? Jo, s'kisha dyshime. Por ishte më shumë ekip se që mendoni. Ai di që në 3 vitet e fundit do thotë Jemini ka përshtypje. Në 3 vitet e fundit në Çeki, në fushën e tyre ka barazuar Spanja 2-2 dhe ka fituar Portugalia. Çdo skuadër tjetër është mundur. Ai ishte pak befasi për gjithë u Çekia. Ecuri brenda. Nuk e di pse mund ta ndjeki, mund ta njohë çik më shumë. Me aq sa ne njohim Çekin, ishte një befasi kjo skuadër. Nuk është befasi sepse Çekia luan në mënyrë konstante nëpër vite po atë futboll. Luan është një futboll interpret drejtuar futboll në përgatitje fizike, futboll vertikalizuar, futboll i thjeshtë me krosës i ka gjithë, por shumë efikas. Dhe Çekia ka 2-3 skuadra që furnizojnë në mënyrë të vazhdueshme Bundesligën. Sparta e Pragës, Slavia e Pragës, gjithkohë në mënyrë të vazhdueshme, jo vetëm ato, por ekipe të tjera, lojtar. Po kampionatin vendas e kanë të fortë. Kampionatin nuk e di se nuk jam shumë i sigurt, por kanë. Qofse furnizojnë Bundesligën e kanë bënë se. Kam idenë që kanë atë. Unë jo se duhet bëj gzim sinematin, po e di çfarë frikë më erdhi nga ndeshja e djeshme. Duket si çdo gjë totalisht e hapur dhe një skuadër që kia kam shumë frikë tjerë. Jo, e vetëm ajo, po të shofësh klasifikimin është diskutuar me Gledi në dhja. Ajo bëhet, qofse shkon 8 Moldavia të djelen e... 8, okej, Shqipëria 7, Polonia 6, Moldavia 5. 5 me një ndeshje më me Moldavia me ishit Faroe. Jo, do luajnë këtë. Tani janë bashkuar të gjitha skuadrat në kuot të barabartë. Ka një ndeshje më pak apo shkon një ndeshje më shumë atë? Po, shkon një ndeshje më shumë atë? Po, kam më duket se ka një ndeshje më pak Moldavia. Jo, janë gjithë tani me 4 ndeshje. Okej, tani janë plotësuar me 4. Atëherë një ndeshje më shumë shkon këtu. Jo, është Faroe që kia. E po mund shkojë tet fikse. Fati jonë është në 4 ndeshjet e mbetura në 3 kemi brenda fushës. Pra, situata jonë është
me 3 ndeshje brenda dhe një jashtë është. Ke 2 ndeshje. Kemi një favor. Jo, e di se një favor. Di pse më trëm që thua Fati, sepse un kam frikë më shumë nga ndeshjet brenda. Po pse ke frikë nga ndeshjet brenda? Se ne gjithmonë kur kemi pas nevojë për një gjë të mirë brenda se kemi marr dot. Para 2 vjetësh apo pas. Neve më mirë kemi marr diku jashtë një gjë të çuditshme sesa brenda kur e kemi prit. Por nuk do ta nuk është ditë frikësh. Para se të shkojmë në publicitet. Në këtë moment ka filluar të luhet Gjergji Spanjë. Gvarashvelia që rivalizon Spanjën, rezultati në minutën e 14 0-0, por sot ka nisur dhe edicion eliminator i kombëtares U21 dhe po luan Armeni, po fiton 2-0 në pjesën e parë. Tani jemi gjatë minutave të pjesës dytë, sapo ka nisur pjesa e dytë, do t'ju njohim live edhe me kombëtaren Shpresa të Shqipërisë. Fitojmë ne. Që ka nisur një edicion në Armeni. Golet vlen, dike golet. Jemi në të njëjtin grup me Finlandën, Zvicrën, Armenin, Malinezi dhe Rumanin. Skuadra e parë kualifikohet direkt, e dyta shkon në play-off. Atëherë kemi arbitrave goleshuse? Ecën goli i parë shënuar nga Shpendi. Po. Një lojtar shumë i rëndësishëm që vjen nga skuadra e Juventusit, një për cilin është folur gjatë erdhi Shpendi ke goli. Në këto eliminatore, ndërsa golin e dytë ja ju a them për pak sekonda se sa po themi. Rëndësi ka që ne gjem kollaj rrugën e golit në Armeni, se ç'kemi ca sekrete me Armeni. Shkojmë publicitet dhe rikthehemi komplotet. Jemi në aplikacionin e Top Albania Radios. Jemi miq të vjetër, në podcast Dinamos e Top Albania Radios, jemi live në Melody TV nga ora 18 deri në orën 20, kështu që keni mundësi të ndryshme për ndjekur pason në valët e Top Medias, nëse mund ta quajmë kështu. Doja pak nga Peço një gjë teknike, sepse sot edhe pas një diskutimi të gjatë që bëra me profesor Papin, ai kishte një pyetje. Çfarë ka ndryshuar Silvinho te ekipi jon që nga momenti që ka ardhur sipas Ryan Peçës? Tani Silvinho, un mendoj që Silvinho ka ndryshuar shumë gjëra që ka ardhur. Pra shko, për pako. Për pako, se tre ndeshje ka. Gjëja e parë që ka bën prezantimin e vetë që mua më ka pëlqyer jashtë mase ka qenë fjala e tij që ka thënë që un do jetoj në Tiranë, që nuk e ka bër asnjë trajneri juaj. Te bjasë ka jetuar në Tiranë. Po, por nuk e ka thënë si Silvinho që ditën e parë që unë do jetoj në Tiranë. Ai më siguri kush e ka jetuar në Tiranë. Mimi dakord. Por është era parë që një trajner jeton. Nuk e di si qoftë Silvinho sa jeton në Tiranë, Silvinho nuk e di. Silvinho jeton në një mënyrë ndryshe nga të tjerët sepse shkon në zyrë në orën 8, mbaron në orën 5, domethënë 4 gjatkohës që është në Tiranë. Gjeti, u them jo vetëm ta thuash dhe të mos e bësh, por ta thuash ta zbatosh gjë tjetër. Dhe Silvinho është nga ato paktët që po e zbaton atë në mënyrë rigoroze, ndoshta edhe si një person që vjen nga Zvicra ose nga Gjermania që rit 8 orë në zyrë dhe që kam dëgjuar që trajneri i tij ka vënë në punë në zyrë, që nuk pra, është bëhet fjalë për edukat punë ndryshe. Edukat punë ndryshe. E dyta, për mendimin tim, ka studiuar shumë mirë para arsin e vet ose para arsit e vet 2-3 let, mos e më shkon deri ke kuzhe ndjes pasta apo deri te tjerët, ëh, këta mendon që i ka studiuar në mënyrë perfekte dhe ta garantoj që e ka kuptuar që ajo që ka bërë sidomos Edi Rea ka qenë tërësisht e gabuar me atë sistem që nuk i përshtatesh as pak lojtarëve shqiptar. Çfarë ka bërë tjetër për mendimin tim? Ka valorizuar në një kohë shumë të shkurtër lojtar që u bën tepër të rëndësishëm, si Bajrami e parafare, si Aslani, që luajnë vazhdimisht. Kjo do ishte broja, mos harojmë që mungon broja. Dhe për ta trajner, për ta lojtar, më fali, trajneri i mëparshëm Edi Rea thoshte që nuk non sono ancora pronti, nuk janë gati. Qartë. Okay. Ndërkohë që broja na ka dhënë 6 pikë me Ungarin vetëm, nuk e ditur sepse. Dhe kjo valorizimi i lojtarëve bën atë që ti ku luan me cilësi në fushë. Një lojtar si Bajrami që ka besim, që nuk ka frikë që trajneri do ta nxjerrë për jashtë atë që do luajë ndeshjen tjetër, si ndodhi me Ukrainën me Ungarinë ku bëri një ndeshje shkëlqyer dhe pastaj u zhduk nga radari Bajrami në epokën reja. Bajrami dije ishte ai që ta zgjidhi ndeshjen, një ndeshje në pjesë dytë me ngjyrë gri. Jo vetëm golin. Qartë. Një ndeshje me ngjyrë gri na zgjidhi sot jemi në këtë situatë. Jo, se të gjithë thon Bajrami, po unë pëlqeu dha i pjesën e parë Asani. Ishte nga lojtarët më inteligjent në fushë. U thash për një aspekt për Bajrami, por Asani Mitaj po shkëmbtare grupi si dhe qënë. Nuk është shkëmbtare grupi të rinë që i ka sjell Silvinho dhe u ka sjell një frumë të re për të luatë në futbol. Me që Peço është ishtë një njerë futbolist. Ata shkuan që ki dje jo për të bërë barikada nga formacioni që duke pasë së mund të eci loja. E të shkuma pika se ishe interesante. Tjetër çfarë ka ndryshuar sipas logjikës tonë për anës profesionale? Anës profesionale, studimit të paraardhësve, vendi mënyrë e lojës, mënyra e lojës. Pra çfarë mënyrë lojë bën? Mos pati afrik ndaj kundërshtarit, çfarë mënyrë bën Silvinho? Do të thënë nëse ashtu edhe unë. Silvinho bën një lojë e ndan kuadratin e fushës shumë mirë, me një 4-2-3-1 ose 4-3-3, ku çdo pozicion është i vendosur shumë mirë në fushë, me lojtarë që janë në vendin e tyre. Qartë. Është shumë e rëndësishme dhe me lojtarë me cilësi të jashtëzakonshme si Aslani, i Bajrami, që ndoshta
për shembull Aslan nuk ka shumë lutje ke Interi, por ke Shqipëria është lojtar i rëndësishëm, lojtar që luaj me topin, që të zgjidh situata në momente të në fushën Serie A jemi, Ramadani, Bajrami, Aslani jemi në nivel i lartë, por edhe një gjë që ka shtesë. Edhe një gjë që ka shtesë. Po marrë gjë mos e di thoni më këtë që kemi lojtar Serie A dhe kemi kësaj. Jo, këtë nuk jam dakord sot, sikur që jam dakord. Mos e thoni më se kjo është gafa më e madhe që bëjmë. Pse? Mos e shikoni ku luajnë. Shikoni mbrojtjen, ku na luajnë dhe çfarë si vazhdojnë gafat. Sa e pasigurt është. Dhe nëse unë jam një nga Partizanët që them ky është trajneri që ka pas ndikimin më të shpejtë në lojë, Silvinho, me 4 ndeshje ka pas ndikim. Po thuaj se do të thonë që pam një kontare tjetër, ishte edhe koeficienti i lirë, luajtë me dy ekipe pa rezistencë, me Moldavin dhe me Shqiptarë. Ktu do ishte pranaj tham në emision tek procesi që këtu është prova e vërtetë e Silvinho. Kjo ishte prova e vërtetë. A e ruan dot fytyrën stilistike të ekipit dhe me çekin? Kurse ti vajte mbrapa çekis. Ti nuk ruajte natyral, ti denaturizove kontaren. Jo, pa atë pikëve. Nuk besoj. Unë them që po. Unë them që po. Dhe nga lëvizjet në lojë që kishte bërë, dhe nga lëvizjet në lojë, po ishte 30 sekonda. Unë kuptova dot. Ai thotë po valorizimin e lojtarëve, po devalorizimi, ka të bëjë ti merr uzunin dhe nuk e fut, sepse mendon që ai sulmuesi tjetër merr dhe detyra mbrojtëse. Po i ka dhënë shanse të uzunë. Një sekond. Ti je kënaqur me uzunin e gjithë kombëtar? Unë? Po. Unë jam i kënaqur, unë kam kontar me uzunin. Unë pas brojës e filloj me uzunin. Po lëre uzunin e granatës, shif uzunin e kontarës. Jo, e di se është puna. Neve përpara se të vitë Silvinho, thoshim që uzuni ka vendin atje, bën s'bën gol, ai shërben prishtë ekuilibrat e brojtës kundërshtare. Nëse ai nuk ka sulmues. Po pse Juve jeni të kënaqur gjithmonë me Cikalleshin? Edhe ai ka shumë kopa për gol. A e futëm këtë radhë sepse mbrojtës është atë lart çek? Po, ndoshta sa duhen u fituan ajër me çeka. Kaluat në të tjera, kaluat në të tjera. Shumë pak. Hasani kishte marrë notën më të lartë pas neshës. Po. Hasani e nxori. E pesi e buri fytyrën Hasani, ishte lloj pak kënaqësie, por ne nuk flasim për pak kënaqësi të kombëtarës. Ne duam ta paraqesim se kombëtarja më lumtur në botë kjo jona. Hasani gaboi. Flasim për polakët që kanë të hall, kanë të hall dhe vetëm ne pas kemi hallë. Ne ndihmë informacionin janë për jashtë. Hallë janë ato. Ne dje ishim përpall një rivali shumë serioz, nga më të fortët që kanë parë Kone Silvinius patjetër. Ajo që mbori përshtytje, pavarësisht ishin gabimet në mbrojtje nga cilat ne s'po heqim dorë dhe i konfuzioni. Po u ndjev urarë diçka ke kontarja. Neve mund të manipulojmë lojën. Ne mund të bëjmë topin 10 minuta, nuk e bënim dikur. Se kemi bërë kur. Dhe mund ta vi nga mbrapa kundërshtari, ne në një moment vështirë imponojmë me këtë lloj gjëje. Era fundit që kemi bërë ka qenë në kohën e Biazit. Di unë vurarë këtë gjë dhe më dha një lloj entuziazmi. Prit, se ne kemi kodosha në kuptimin e ministarës loj, që na japin Bajramit, Ramadanit dhe Aslanit që nuk i kishin përpara. Kështu që kjo është një plus shumë i madh se si do ta manaxhojmë ne Qemal Stafën ditën e diel. Ajo është Qemal Stafën. Ajo është frika ime dhe ajo është gjëja që kam palcuar sepse këtu janë maktet. Unë mendoj, unë mendoj.